Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'u nefendurayım, ata madurayım, pretindiyim nefali kakayım. Salavatet ve selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem edirgayım. Në këtë takim tonin nga kjoj kant, do të flasim për një veti ose veprim të peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Qka bënd të Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem pas namazit sabahut? Zakonisht Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem pasi që e falke sabahun që nërën të në gjami. Desa të linë të djeli. Në këtë kohë që ndronin në xhami, që ndronin me te edhe sahabët, dhe kalonin këtë kohë duke përmend Allahun, duke bërë dhikrin e mëngjesit, apo duke lexuar Kur'an, apo duke bën dert, duke biseduar në një temë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ndodhte ndonjëherë i pyeste shokët e tij, a mos ka pa dikush ndonjë ëndër? Ëndër të mirë që t'ia komentonte dhe t'ishte, do thotë, një myshde si harriç edhe një nxit optimizmi për ditën e ardhshme. Apo bisedonin për të kaluarën e ignorancës, se si kanë qenë mendjelet dhe si janë mashtru të adhurin gur apo dru, ata që kanë qenë adhuruës dhe të statuajave para se të bëhen musliman. Dhe pastaj, që kalon të dhe satlin të djeli, a pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e falë të sabahun herët, në kohën e parë të sabahut. Dhe dhe satlin të djeli dhe dhëtë kalon të ndështë një orë apo një orë e më shumë, dhe pastaj që pasi kalon të djeli, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thoshte, kush e falë namazi sabahut me gjemat dhe rinë ati ku është falë, dhe sa të linë dili dhe pasi që të linë dili i falë dy rekate namaz, ka shpërblim si kush të të bënë haqë dhe umre të plot, të plot, të plot. Këtë hadith, disa djetar e kontestojnë vërtetësinë e këtë hadithit, po Sheikh Albani, rahimullahu ta'ala, thotë që është hadith sahih. Si të qoftë, qëndrimi në xhami është sunet pas sabahut, është dhe më thonë fillimi i ditës së mbarë, është dhe thotë fillim i ditës me përmendje të Allahut, është fillim i me optimizëm, është fillim duke kujtuar të kaluarën e keqe dhe duke pa para vete dritaren e re të hapur të shëndritshme që ti të japsh mundin dhe kontributin tanë që ajo dit tjetë e regjistruar në fletorën tonë si dit me shpërblime dhe adhurime ka shë Allahot. Pra kjo është tradita pejgamberit a.s. e pa dyshim se udhëzimi ma i mirë është udhëzimi pejgamberit sallallahu a.s. dhe ne si musliman nëse dëshërëjmë që të ndjekim rrugën e tij është mirë ta ngjallim këtë sunet dhe në këtë formë të veprojmë kudo që jemi në fshatrat tona, në qytetet tona, në lagjet tona, që xhamia tona të mbeten të hapura, ta falim sabahun dhe të rrim në xhami, të përmendim Allahun, apo të mësojmë diçka nga feja, apo të falim domethënë dy rekatet pasi që të lind dielli e të fitojmë këto shpëlime të mëdha që ne i ka përgatitur Allahu subhanahu wa taala. Allahu na bofte katil. Zoti shpëlbej. Selamun alejkum wa rahmatullahi wa barakatuh.